Rritja e temperaturave ulin ndjeshëm numrin e të infektuarve në vendet e Europës si Italia apo Spanjë. Por kjo nuk ndodhi në Shqipëri. Miku Kita Sallabanda thot se Shqipëria dështoi në menaxhim pas hapjes. Po ju them që në Spanjë për shembull dje kemi pasur 130 të smur dhe kemi pasur vetëm 2 persona që kanë humbur jetën, kurse në Shqipëri keni pak a shumë të njëjtat numra. Kjo do të thotë që nuk është një problem i virulencës së virusit, por është një problem që duhet asnjëti brenda në Shqipëri me masa që duhet merrni. Kur fillojnë të lirojnë këto masa, duhet të lirohesh në mendje inteligjencë. Dhe keni një problem shumë të madh. Ditën e djeshme Bashkimi Evropian po diskutonte për çështjen e lejimit të vendeve të cilat do të lejojnë të futen në Bashkimin Evropian. Dhe ata do të pengojnë ato vende të cilat kanë të smur një numër të konsiderueshëm të smurësh për 100.000 banorë. Dhe është e mundur që Shqipëria të ngelë të jashtë vendeve të Bashkimit Evropian ose në ato grupin e vendeve të Bashkimit Evropian që nuk mund të futen në Europë. Dhe kjo është shumë e dëmshme për shqiptarët, është e dëmshme edhe për mua që dua të vinë në Shqipëri dhe të jetoj të jem me njerëzit e mi. Sipas Sallabandës, duhet rritur numri i testimeve, qoftë i tamponëve dhe testeve të gjakut. Si pjesa më madhe të smurëve me COVID-19 nuk kanë shenja klinike. Mbi 50% të smurëve të cilat me COVID-19 nuk kanë shenja klinike. Neve duhet të shtrim numrin e testimeve të PCR-s ose numreve tamponi që quhet ose numrat analizave të gjakut për dinë gjendjen e situatës aktuale në Shqipëri dhe për të marrë masë aty ku ka qendra e infeksionit. Kritikat më të forta specialisti i ka për spitalet, sidomos qendra universitare Nën Tereza, e cila u kthye në burim infeksioni. Spitalet në Shqipëri janë kthyer në qendra infeksionit dhe kjo është një nga kritikat që më kanë bërë. Spitali Universitar Nën Tereza duhet bëjë në mënyrë masive të gjithë personelin shëndetësor testet e PCR-s ose tamponi dhe analizat e gjakut dhe lisën. Qeveria shqiptare dhe komiteti teknik, sipas Kita Sallabandës, duhet të punojë për të eliminuar vatrat dhe jo thjesht izolimin e tyre.